Përshëndetje miq të Ora News, mirë se vini në studion e Ora Sport me mua Albana Beko në këtë ditë të premte. Unë do ta nis ditën e sotme me një të ftuar, me trajnerin e luftëtarit Julian Ahmataj. Është një trajner në fakt që mundet shumë mirë t'i themi edhe trajneri që shpëton skuadra që janë në buzë të Greminës, pasi në sezonin e shkuar ishte trajneri i Kamzës vetëm në javët e fundit të sezonit, të kampionatit dhe e shpëtoi këtë skuadër nga rënia e kategorisë superiore. Ndërsa në këtë sezon vazhdon me luftëtarin, po ashtu një skuadër që ka pasur vërtet luhatje të mëdha në kategorinë superiore, por tashmë duket se ka ndryshuar fytyrë dhe ka një lloj sigurie më të madhe për qëndruar në superiore. Përshëndetje, Ahmataj. Siç e tham dhe edhe siç e pam në këtë javë, kemi parë një skuadër vërtet të konsoliduar të Gjirokastritëve në ndeshjen e parë qerfinale në Kupën e Shqipërisë, morët një fitore me Partizanin, nuk është as pak e lehtë në këtë sezon të fitosh me Partizanin. Ç'mund ta thuash për këtë ndeshje? Po diskutimi ishte një ndeshje niveli të lartë vështirësisë, sepse luashim kundrejt vendit parë të kampionatit dhe ana psikologjike e lojtarëve është rënduar kundrejt një skuadre me fanell të rëndë dhe me stofin e kampionit të dimrit dhe me stofin e shumë kampionateve të fituara nga kjo skuadër dhe skuadra në pjesën e parë nuk është se u shpreh ashtu siç duhesh dhe si pasoi edhe Partizani na vuri në vështirësi për meritat tyre, por edhe për pak për pra atë anë psikologjike që lojtarët po vuashin në pjesën e parë, u detyruam që në pjesën e dytë të shkarkoshim lojtarët nga kjo përgjegjësi e rëndësisë së ndeshjes, pra të shkarkoshin dhe të jepshin një lëshmëri në lojën e tyre të luajtur dhe si pasojë erdhi dhe ndryshimi në lojë dhe në rezultat. Pra mendojmë që nuk e kemi mbyllur kualifikimin, pra kualifikimi është i hapur, por kemi marrë një avantazh, një rezultat pozitiv që duhet akoma më tepër luftë për ndeshjen e kthimit që të arrijmë kualifikimin. Megjithatë, ndjeni një lloj sigurie apo jo? Jemi me njërin këmbë drejt kualifikimit për në fazën tjetër. Jo, nuk është e vërtetë. Ne kemi avantazhin e një goli kundrejt kundërshtarit, por asnjëherë nuk futbolli tregon që asnjëherë nuk është mbaruar ndeshja nëse nuk ka mbaruar loja. Pra, ne kemi për të luajtur edhe një ndeshje tjetër që është shumë e rrezikshme dhe duhet luajtur në mënyrën më të mirë për të arritur objektivin, sepse siç përmbysëm ne kundërshtarin, mund të na përmbysë edhe kundërshtari në ndeshjen e kthimit dhe çdo gjë sfumohet. Për këtë duhet të jemi shumë vëmendshëm dhe shumë të motivuar. Kalendari duket se ju ka sjell pak fat, sepse ndeshjen e radhës ju e kishit të programuar me Kamzën, ndërkohë që Kamza tashmë është përjashtuar nga kategoria superiore dhe duket se do të keni mjaftueshëm kohë për të reflektuar, për të organizuar edhe më mirë skuadrën, në mënyrë që në ndeshjen e radhës me Skënderbeun të mund të merrni përsëri pikë, pra. Gjëja mirë është që pse ne morëm pikë pa luajtur, por mund të kishe marrë edhe ato pike dhe duke luajtur. Pra, sa kënaqësia nuk është e njëjtë, kënaqësia është e njëjtë kur ti këto pike merr duke luajtur, por në futboll ndodh edhe kjo që nuk e urojmë ti ndodhi asnjë skuadër, sidomos dhe Kamzës nuk i uroj që ti ndodhte kjo lloj situate, por janë gjëra që ndodhin. Për përgatitjen e ndeshjes kemi më shumë kohë, por ndonjëherë shkëputja e madhe të bën mirë dhe ndonjëherë të bën keq. Pra kjo duhet të jemi shumë të kujdesshëm të qëndrojmë aty ku jemi me këmbë tokë, sepse kemi shumë punë përpara dhe nuk kemi zgjidhur asnjë gjë nga objektivat tanë. Pra kemi marrë kemi bërë një ecuri të mirë, por në futboll gjërat e mira mund t'i prishësh në pak sekonda, kurse për t'i ndërtuar do duhet një punë shumë e gjatë dhe shumë e madhe. Ndërkohë ndodheni 7 pikë larg Kastriotit, ju jep kjo pak siguri sepse 7 pikë nuk janë edhe pak apo jo. Ndoshta mund të ndiheni më i sigurt se jeni disa hapa më larg rënjes nga kategoria superiore? Unë nuk e mendoj kështu gjërat dhe që nga dita e parë që kam marrë skuadrën nuk i kam menduar kështu. Ne kemi kundërshtar vetëm veten tonë. Kjo është detyra që ne duhet bëjmë në futboll, në skuadër dhe këtë frymë kemi ushqyer te futbollistat që ne të japim maksimumin dhe të merremi veten tonë. Nuk merrem me as me diferencat e pikëve dhe me as me ata kundërshtar që ne kemi lart. Pra ne duhet të shohim se çfarë mund të marrim nga çdo ndeshje dhe çdo ndeshje nuk do ta përgatisim atë në mënyrën më të mirë, të marrim maksimumin dhe në fund fare, sepse nuk del nga kategoria në mars, nga kategoria del në maj, në fund të majit dhe nuk arrin objektivin në mars ose në prill, por këtë objektiv arrin në fund të majit. Pra atëherë ne duhet të shohim se ku kë kemi lënë pas dhe kë nuk kemi arritur. Pra deri tani do të mendojmë vetëm për ndeshjen e radhës dhe ta
Ta bëjmë tabel. Në këtë javë në krye të stolit të luftëtarit, çfarë mendoni se kanë ndryshuar në mentalitetin e lojtarëve që me ardhjen tuaj? Nuk është se nuk mund ta përcaktoj saktësisht se çfarë ka ndryshuar, por ajo që unë kam kërkuar seriozitet, punë më shumë dhe vetëm të merrem me gjërat e futbollit. Mos merrem me gjëra anësore, të anashkalojmë çdo lloj problemi anësor, sepse edhe problemet nuk ka familje dhe nuk ka skuadër futbolli pa probleme. Por këto duhet zgjidhur brenda grupit dhe brenda familjes. Pra, ne jemi munduar që të bëjmë më të mirë në fushën e stërvitjes dhe kjo pastaj pa diskutim do pasqyrohet ditën e nesërmes. Pra, duke luajtur futboll pa presionin e rezultateve, duhet të luajmë futboll, pastaj të arrijmë rezultatet nuk i kemi në dorë, por ne kemi në dorë që ne të stërvitemi mirë, të luajmë mirë dhe në fund fare të shpresojmë që rezultatet të jenë në favorin tonë. Duket se në këtë sezon shumë trajnerë të rinj, le të themi, në karrierën e tyre si trajner, kanë bërë mirë, duke marrë parasysh edhe shkëmbin. Mendoni se i duhet dhënë pak më shumë hapësira trajnerëve të rinj në kategorinë superiore? Pa diskutim që kanë bërë mirë dhe po vjen një ndryshim brezash, që normalisht ka ardhe me moshën e trajnerëve të tjerë, por edhe me këtë brez që po mundohet të bëjmë më të mirën, dhe normalisht të dëmarësh gjithmonë rrisje në karrierën tënde që ti të tregosh veten se kush je dhe pastaj të besohet në një projekt më i mirë. Por kemi akoma punë për të bërë, pra futbolli nuk mbaron asnjëherë. Futbolli jo vetëm ne, por edhe trajnerët e brezit që po ikin, sa më shumë jetojnë dhe sa më shumë eksperjenca kanë në bankina, aq më shumë mësojnë dhe aq më taftë bëhen. Falenderoj Yli për gjithë intervistë të këndshme që dhatë këtu në Ora Sport dhe urojmë t'ju kemi përsëri në studion tonë, sigurisht me fitore të radhës të luftëtarit.